Oh. How you doing? Olha. Olha, olha, olha. Kom djalë, Allah, na e luat ballë, Apa, a jam mirë me shnet, mirë jam shumë. Mirë. Familja, Gjithë shnoshë mirë. Inshallah, dhe punë mirë. Po inshallah. Lokja, Suksese. Lokja u bo më e famshme se kabineti jam. Janë ku është i bre. Unë ti du pesë e ditë ti e dalë ti për burgu ke folë. Po. Kom harru edhe du se me të pas djalë të emin. Albin, unë jam edhe një farë në dusje e rregull. Këto jam marrë. E kom lexu që aty edhe të Skënderbeu që ato që është e trash, po, krejt. Edhe jem dalje bull kom kajt. Për Skënderbeu të bashë, a ke menu që bas 500 vjetë e kanë dikus për qipës. Edhe fola edhe kajta për të. Po, vallahi, e maj të kryt, edhe ty të komatit të kryt. Po lut na vol, vallah. Jo për interes, po për ven, për krejt, për mërime që i kom përjetu të në jetën, pej Serbie. Allah, që ka pas familja jeme, që që më rritur në, e ashtu, po më lonë. Njerëzit nuk po di. Dhuratën qikës, di qka i kom. Oh. Oh, Inshallah, rritet. Faleminderit shumë. Edhe i kom mësu, inshallah, i get. Bash, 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 Faleminderit. jem qef. Hajde. E uraja pisotit. Duhet shumë. Duhet di ku ka më shku më shumë.